Ministri i punëve të jashtme Lulzim Basha ka zgjedhur të përgjigjet akuzave të Partisë Socialiste, por dhe qëndrimit të organit kryesor të akuzës mbi çështjen e rrugës Durrës-Kukës. I gjithë deklarimi i Bashës si mëshonte fort idenë se prokuroria e përgjithshme po punon mbi bazën e një akuze politike, të fabrikuar sikurse u shpreh në dyert e Selis Roz. Basha tha gjithashtu se sulmi ndaj tij është gjë tjetër veç se një përpjekje për të sabotuar ndërtimin e rrugës, përpjekje që si shtai socialistët e bën gjatë 8 viteve në pushtet. Plot 400 milion euro u ka kushtuar shqiptarëve mungesa e kësaj rruge. Thë ndryshe, 80 milion euro në vit, theksoi Basha. I ndërgjeshëm se përfundimi i rrugës Durrës-Kukës kompromenton rënd të ardhmen e tij politike. Ky pinjolli denj i Dushan Mugoshës dhe Koçit Zozës mori stafetën nga ata që për 8 vjet penguan me çdo kusht ndërtimin e rrugës dhe mobilizoi mercenarët e tij për të nxjerrë dhe përbaltur këtë projekt gjigant. Me anë të një sulmi të pastër politik, mercenarët e Edi Ramës dhe ndokujt tjetër brenda prokurorisë morën akuzat e fabrikuara nga zyrat e Edi Ramës dhe i riprodhuan ato tashmë me stemën e prokurorisë. Edi Rama akuzonte në mënyrën më të patulshme se në rrugë ka një dëm prej 320 milion eurosh në një moment ku në rrugë ishin investuar vetëm 200 milion euro. Dua të përsërisë se asnjë rresht, asnjë fjalë, asnjë shkronjë në këtë akt akuzë nuk ka të bëjë me mua. Ky është një proces kundër rrugës për faktin se rruga po ndërtohet. Edi Rama është eksponenti i vetëm politik në Shqipëri dhe në Kosovë që nuk e ka vizituar rrugën as edhe një herë të vetme. Këtu ka të drejtë, sepse rruga është fundi i tij. Po aq politik për Bashën tingëllon fakti se në një vit prokuroria e përgjithshme nuk e ka thirrur asnjëherë, përveç se një rasti kur ministri zgjodhi të paraqitet vullnetarisht. Prokuroria ka patur të gjithë kohën e nevojshme dhe disponibilitetin tim maksimal për të kryer hetimet që kanë nisur. Me përjashtim të deponimit tim vullnetar me 10 vjetor, nuk është kërkuar nga prokuroria asnjë deponim shtesë. Ministri Basha akuzoi prokurorin se ka ndërmarrë veprime hetimore antiligjore ndaj tij. Ishte rasti i thirrjes së Bashës vetëm pak ditë më parë në prokurori, në një kohë kur gjykata mori vendim për pezullim të hetimeve, një gjë që u konfirmua edhe nga kryeprokuroria Ina Rama. Ku ajo thot, gjykata na ka urdhëruar të mbyllim hetimin. Ne nuk bijem dakord, do ta apelojmë, por hetimi është i mbyllur. Dhe ne nuk mund ndërmarrim asnjë veprim. 24 apo 48 orë më vonë, e njëjta prokurore përgjithshme me firmën e saj dërgon aktin e prokurorit të çështjes, i cili ndërmerr veprime hetimore, kërkon të ndërmarrë veprime hetimore në adresën time. Pyetja qëndron: kush e urdhëroi zonjën Rama të shkelte ligjin? Kush e urdhëroi zonjën Rama të shkelte atë që tha vetë 48 orë më parë? Me një agjent të gjeshur diplomatike javën që vjen, ministri i punëve të jashtme Lulzim Basha garantoi se lidhur me këtë çështje do të zbatoj vetëm ligjin.